Mirë, si kundër edhe Flori e ka theksuar për para prezentimit të materialit që ndoqëm, sa herë një fëmijë i humbur mendohet të jetë në rrezik për jetën ose pre e shfrytëzimit, ky sinjal emergjence njoftimi do të bëhet aktiv për të vënë në lëvizje të gjitha hallkat e zinxhirit për të mundësuar gjetjen e fëmijës së humbur. Ne do të diskutojmë gjithsesi për këtë çështje nëpërmjet komunikimit me Skype me zotin Altin Hazizaj, përfaqësues i rrjetit për mbrojtjen e fëmijëve CRC. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotja Azizaj. Faleminderit që jeni me ne në fakt për shpjeguar dhe për të folur mbi një temë e cila vërtet është shumë e rëndësishme dhe gjim rastin t'ju komplimentojmë sa i përket pikërisht implementimit të sinjalit amber në Shqipëri. Megjithatë, për ta kuptuar çfarë është si fillim dhe pastaj do të kuptojmë edhe se si do të funksionojë. Që sinjali amber, ashtu siç e thotë edhe vet emri, është një sinjal alarmi i cili lëshohet nga institucionet ligjzbatuese. Në rrasë konkret në Shqipëri, kjo institucion është policia shtetit, kuptohet në bashkëpunim dhe me institucionit të tjera, në rastet e fëmijëve të humbur, të rezikuar. Më thënë, kini parasysh që në Shqipëri janë prafërsisht 100-120 raste në vit të fëmijëve të humbur, por jo që të gjitha fëmijë të humbur janë fëmijë që janë të rezikuar. Kështu që në këtë kuadër, sinjali lëshohet pra për këta fëmijë nëpërmjet mediave, ku media pa diskutim është partneri kryesor, nëpërmjet industrisë të komunikimit, dhe ky është një diskutim në fakt që ne në Shqipëri akoma nuk e kemi zgjidhur, por besoj do i gjejmë një zgjidhje shumë shpejt. Në SBA për shembull është standardi që nëse në celularin tënd të marrësh mesazhe për fëmijët e humbur, pra pa ka humbur ky fëmijë me këto të dhëna, dhe nëse fëmia është i shoqëruar nga një i rritur, normalisht vendoset edhe emri i personit të rritur që fëmia mund të jetë i shoqëruar, kjo në rast gjithmonë kur fëmia është i rëmbyer. Pra, duke qenë që situatat janë komplekse të humbjes së fëmijëve dhe një fëmijë në fakt kur humb sepse e ka një shkak, më thënë, nuk është thjesht ai largimi nga kontrolli prindëror, por mund të ketë shkaqe vërtet ku fëmijë, më në ku të rriturit, një ose disa të rritur duan vërtet të bëjnë akte keqbërëse ndaj një fëmijë ose edhe ndaj disa fëmijëve, kuptohet që sinjali amber kthehet një sinjal midis jetës dhe vdekjes atij fëmije. Dhe për këtë qëllim pra ka lindur e nevojshme edhe vetë gjithë koncepti i sinjalit amber në mënyrë që këta fëmijë që janë të rrezikuar, shoqëria të njoftohet më njëherë, pra nëpërmjet Facebook-ut, nëpërmjet celularit, nëpërmjet le të themi mjeteve mediave masive, kuptohet, do të thotë mediave kryesore, në mënyrë që të gjithë si shoqëri, si institucione të jemi të do thosha të ngacmuar nga ideja që një fëmijë është rrezikuar, ky fëmijë mund të jetë përpara syve tan, pra ne mund ta kemi parë këtë fëmijë dhe që normalisht do duhet pasaj të raportojmë përsëri pranë policisë. Mirë, megjithsesi, teksa ne flasim edhe tregojmë këtu rëndësin që ka ky sinjalizues, nga ana tjetër duhet që të ketë një bashkëpunim, një harmonizim të gjithë zinxhirave, strukturave institucionale. E keni ju këtë bashkëpunim deri tani, këtë frym? Që në fakt, unë jam i lumtur të them, pavarësisht se nuk jam mbase person i duhur, por policia e shtetit ka marrë këtë çështje, do thosha me një qasje shumë serioze, që prej fillimit të nismës, në fakt, pranë policisë së shtetit është krijuar një grup pune me përfaqësues nga të gjithë sektorët të, që kanë lidhje, kuptohet, me këtë çështje. Pranë policisë së shtetit dhe drejtorisë qendrore dhe funksionon një seksion që ka të bëj me të drejtat e fëmijëve, pra për le të themi rastet e mbrojtjes së fëmijëve, në të cilin e kemi gjetur, do thosha, një partner të jashtëzakonshëm, siç kemi gjetur një partner vërtet shumë të hapur, shumë mbështetës edhe tek drejtori i përgjithshëm i policisë. Dhe kjo ka qenë si me drejtorin e kaluar, ashtu dhe me drejtorin që është tashmë në krye policisë. Unë mendoj që në fakt raste si rasti i sinjalit amber dhe në botë mekanizmat të tillë janë të rrallë, por janë vërtet të testuar dhe që ndihmojnë policinë e shtetit, ndihmojnë shoqërinë, ndihmojnë neve si organizata
që kemi një qasje proaktive për mbrojtjen e fëmijëve dhe duke qenë që këto mekanizma pra janë në nivel global tashmë të testuara, nuk bën sens më që policia jonë të mos i ketë këto mekanizma, ose dhe institucionet të tjera, se rast konkret për tasim për Amber, po ka edhe mekanizmat të tjerë. Ajo që për mua ka vlerë, më thënë, pa diskutim si organizat, është fakti që një organizat, si që është të reca Shqipëri, për një organizat shqiptare, të ketë mundësin të sjellë në Shqipëri modelet më të avancuara dhe më të mira në mbrojtje të fëmijëve. Më thënë, ne si organizat tashme jemi në vitin tonë të 26 të punës dhe kemi arritur që përgjatë të gjithë kësaj historie të sjellim shërbime të jashtëzakonshme, kombëtare në ndihmë të fëmijëve. Dhe këtu kam rast të sjell linjën kombëtare telefonin për fëmijë alun 116-ën, po një pjesë e mirë e njerëzve qytetarëve nuk e din që brënda alën 116-ës ka dhe një linjë tjetër, që është linja për e telefonit për fëmijët e humbur, që është 111-000. Me krijimin e Amber, kjo linjë telefoni merr një vlerë të jashtëzakonshme, sidomos për mbështetjen psikosociale, që është shumë e nevojshme në raste të tilla, të prindërve, të afërmve, të vetë fëmijëve që janë miqë e shok me fëmijën që ka humbur. Pra do thotë që bashkëpunimet të tilla midis shoqërisë civile dhe institucioneve tashmë dhe në Shqipëri po arrin të sjellin do thosha disa nga modelet më të mira në mbrojtje të fëmijëve dhe sigurisht që qëllimi kryesor në fund të ditës mos harojmë bëhet fjalë për momente mbase më të vështira në jetën e fëmijëve. Kështu që unë mendoj që e gjithë shoqëria duhet të jetë e gatshme, duhet të çohet në këmbë për të ndihmuar ato fëmijë. Tani, zotja Aziza, ju folët pak më parë përse për kje statistikave, në Mosgabofsha janë 120 dhe 130 janë deklaruar fëmi ndoshta të zhdukur, apo të humbur dhe me nevoja emergjensët e tjera. Me gjithatë, nuk e dim sa ka qenë efekt shmëria e gjetjes së tyre. Për të kuptuar në raport se si do t'jenë pikërisht me sinjalin Amber dhe se sa rezultativ do t'jetë ky në të ardhme. Shikor, në Shqipëria ka një aspekt pozitiv, duke që një vënd ende i vogël, një vënd ku familia jonë tradicionale, shqipëria jonë vetë vete, vazhdon ende tjetë e vogël, kujdeset për atë mjedisin, le themi në lagje, kujdesemi për të gjithë fëmijë, pra jo vetëm thjesht për fëmijën tonë. Shkolla vazhdon të ketë një rol shumë pozitiv edhe në këtë aspekt. Unë mendoj që duhet jemi të lumtur në sensin pozitiv të fjalës. Çfarë rezulton është që nga fillimi i vitit 90, pra keni parasysh lëvizje masive të shoqërisë shqiptare jashtë Shqipërisë, në migracion i ligjshëm dhe i paligjshëm, në Shqipëri të paqëndur, pra që mund t'i quajmë fëmijë të zhdukur, të paqetur ende, janë afërsisht diku te 16 fëmijë. Pa diskutim policia ka një databazë të gjitha këtyre rasteve, raste që kuptohet janë edhe sot e kësaj dite në ndjekje nga ana e policisë. Ajo që mua do thosha më vjen, më bën të ndihem mirë, është fakti që ne themi janë 120 fëmijë, këta fëmijë mos i mendoni asnjëherë që janë që të gjithë të humbur, më thënë të larguar në mënyrë të paditur nga kontrolli prindëror. Shumica këtyre fëmijëve në fakt kanë një shkak që largohen nga kontrolli prindëror. Dhe jo më kohë në gjuhën angleze, midis këtij grupi të madh të fëmijëve të humbur, ka disa nëndarje, si që janë fëmijët larguar nga familja, fëmijët larguar nga shtëpia, të cilët kuptohet janë një mjedis jo të mbështetur në familje. Familja mund të jetë një familje jo e denjë, pra një familje ku mbase dhuna seksuale, shfrytëzimi seksual, neglizhenca janë prezente dhe kuptohet që fëmia për të shkëtuar këtyre tmerreve pa diskutime ka më të lehtë të largohet nga familja. Me krijimin e Amber Alert dhe mendoj që edhe kjo është diçka që duhet ndarë me publikun, sistemi mbrojtjes së fëmijëve ka një mjet më të fortë në dorë për të kuptuar që këta fëmijë 120, 130, 100 që në largohen nga shtëpia, që humbasin, kush është shkaku i tyre, është shkaku sepse fëmija është kurioz,
prindi mbas një moment caktuar e humbi, e themi shikimin me fëmijën, pra nuk e ka përdore dhe fëmija vati diku tjetër dhe normalisht pasaj nuk e gjen, sepse fëmija mund të ketë vazhduar historinë e vet kërkimit të kureshjes, apo është një fëmijë që vërtet ka probleme serioze në familje dhe shpëtimi këtij fëmije është largimi nga familja. Pra vetë sistemi mbrojtjes së fëmijëve do të ketë një ndimes po kaq të madhe në lidhje me këto raste, saq do të ketë pa diskutim rolin e vet policia shtetit që në fund të ditës ka për detyrë të lëshojë alarmin, të gjejë fëmijën, ta kthejë fëmijën pranë familjes së vet ose pranë institucionit duke patur parasysh që në Shqipëri ka dhe fëmijë që jetojnë institucione. Faleminderit shumë zotë Azizaj për gjithë sa diskutuam së bashku dhe qartësuam. Shpresoj që tjetë në fakt një proces akoma dhe më frytëdhënës për fëmijët. Ju faleminderit zotë Azizaj. Ditën mbar. Përpafshim.